Rëgo dhe, sa të kishë bova ki të shka në kërë në kalëzëve dhe pak të shka. Jo, po jo kalëzëj, kërë në ditë, të një hujë që të shka s'pa mesë, varë me kërë gjë, thash, hujë thash i morë, thë hajde heliku, thëmë, pasha zë, thash i kom i udhve të këqia. Thash, ishala, Allah, ma folë që pa më thume, bo, thë, po, thash shëmbli. Bjeri si këfor, thë, kur, më në rrugën, më rrepeza, më shenë, në rrugën, më rrepeza, thë, më shenë mu.